në takimet e kryeministrit i kena shpeshta, në vazhdimësi. Që takim punë ka qenë për problemet mërëndshme, këj ka kënë qëtimi, kështu që gjithë deputeti i grupit parlamentar, sa herë që ka dasht takim me kryeministrin, e ka pasë. Zotë do që i ka ba transparente në media që ka kritika, e dinaj, ne e në taku me kryeministrin, unë personalisht dhe shumë deputet, e kena mundësit me ministrat dhe me kryeministrin më taku sa herë që kena dëshirë. Ne i kena dhënë votësimin qeverisë dhe kryeministrit, ato nërshimet edhe qa duhet për qeverin i shef kryeministri. Nuk ka qeshtja se kena ne ankes të ne individit e të apërcjedhim kryeministrit. Kjo nuk, sikur nuk funksionan. Se nuk më pëlqen as pytja. Se më pëlqen as pytja të shi se sa probleme, sa ankesa ka këtë vend, edhe në shpi të robit gjithkush ka probleme, po hap mas hapi gjithë gjithë dhe regulohet.